Compania Hidrogjoni Jugor në prezent bën mediese me rastin e punimeve në sheshin Tabahan, atje ku po punohet nga ana e kompanisë Pasvant, do të ketë ndërprerje të furnizimit me ujë të pijes sot nga ora 9 në rrugët Ibrahim Femiu, Bajo Topulli, pastaj në pjesë të rrugës Derada, një pjesë e rrugës Remzia Demaj, burgu i qytetit Prizrenit, gjykata dhe stacioni i policisë Alfa. Punimet do të përfundojnë sa më shpejt jetë e mundur, kështu njoftojnë nga Hidrogjoni Jugor, Fadil Berisha.